Jes që ka të bëj me reorganizimin e spitalit infektiv. Në kuadrin e përmirësimit të vazhdueshëm të strukturave tona shëndetësore, në rrjedhësimin e shëndetësisë dhe në rritjen e standardeve që u shërbejnë qytetarëve, në program të qeverisë tonë është edhe rekonstruksioni i spitalit infektiv, që natyrisht është një godinë e cila është gati gjysmë shekullore. Në mënyrë që njerëzve të cilët kanë nevojë për këtë shërbim, t'i ofrohet me standarde shumë të larta se sa ato që janë tani, me standarde krejtësisht bashkohore. Por natyrisht është menduar mirë dhe është organizuar mirë që njerëzve të cilët kanë nevojë, sidomos për ata që janë që vuan me COVID dhe që janë tashmë të trajtuar në spitalin infektiv, do të jenë në spitalin për momentin në spitalin COVID-3. Ndërkohë, ne kemi bërë të gjitha skenarët e mundshëm, siç kemi pas bërë edhe më përpara, që në raste të shtimit të numrit të rasteve, që ndoshta do të mund të kaloj kapacitetet e këtij spitali, do të ketë struktura të tjera krejtësisht të përshtatshme për kujdesjen ndaj këtyre pacientëve. Urgjenca e spitalit infektiv tashmë do të përballohet nga ambientet e ndërtesës së urgjencës kirurgjikale. Urgjencat kirurgjikale nuk do të ofrohen më në për një periudhë, nuk do të ofrohen në ato ambientet e qendrës spitalore universitare Mën Tereza, por do të ofrohen në dy spitale të tjera universitare me kushte njësoj të mira, siç është Spitali Universitar i Tiranës dhe ai Shevqen Droqi, në ditë të përcaktuara. Nga e diela deri të me gjithë të enten brënda do të jenë tek Spitali i Tiranës, ndërsa ditën e premte dhe të shtunë do të përballohen në Spitalin Universitar Shevqen Droqi. Janë marrë të gjitha masat qoftë me burime njerëzore që mos të ketë absolutisht asnjë lloj neglizhence ose ulje të nivelit të shërbimit të qytetarëve që kanë nevojë për këtë lloj urgjence. Për sa i përket pyetjes tjetër që ka të bëjë me fëmijët në lidhje me numrin e atyre që janë vaksinuar në moshën mbi 12 vjeç, siç kemi thënë, do të jenë ata që janë me sëmundje kronike dhe që rrezikojnë më tepër ka shi koronavirusi dhe natyrisht që janë bërë vaksinime me konsentin e prindit dhe në diskutime të ngushta me mjekët e familjes, ndërsa për të bërë një panoramë më të hollësishme për sa i përket gjendjes së fëmijës, ndoshta profesoresha Gjina mundet që na japi një informacion më të plot për qytetarët.